Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Enca nuk e ka ndërmend që të ndalet me surpriza pasi së fundja e paralajmëroi dy projektet e reja. Këtë lajm që me shumë mundësi gëzoi jashtë masë fansat e saj, ajo e bëri të ditur përmes një postimi në Insta Story. Dy këngë të reja, Coming Soon, ka shkruar këngëtarja. Projekti i fundit e saj ishte Rakia, të cilin e publikoi më 26 qershor të këtij viti. Ashtu siç mendohet edhe nga fansat, këngëtarja kishte zgjedhur si protagonist në klipin e saj Beart Rexhepin. Kujtojmë se ishte një videoklip shumë i zjarrt dhe çeli shumë diskutime nga fansat apo dhe artistë të tjerë. Thank you.